Zyrtarët brazilian kanë bërë të ditur se kanë mundur të lokalizojnë dhe të fotografojnë nga ajri banorët të një fisi indigjen të panjohur deri më sot. Ky fis banon në një kënd të largët të pyllit të Amazonës në afërsi të kufirit me Perun. Fisi tërsisht i izoluar pa kontakt me njeriun u zbulua në rezervat e Vale de Jovari në perëndim të Amazonës braziliane. Lajmi u bë i ditur nga FUNAI, Agjencia Shtetërore për Mbrojtjen e Indigjenëve, sipas së cilës bëhet fjalë për rreth 200 njerëz që besohet si përkasin familjes gjuhësore Pano me origjinë nga Peruja. Sipas shërbimit FUNAI, kjo gjuhë është karakteristike për njerëzit që jetojnë në kufirin e Brazilit me Perun dhe Bolivin. Ky fis mund të jetë një grup që është detyruar të arratiset nga sharrat abuzive, nga presioni kërkuesve klandestin të arit ose nga kërkuesit e naftës, shkruajnë mediat. Fotografitë e publikuara nga Agjencia Shtetërore për Çështjet Indigjene, FUNAI, shfaqin katër kasolle të mëdha prikashte të rrethuara me mjaft gjelbërim, ku dallohen kikirik, drithra dhe banane. Përfaqësuesi i shërbimit brazilian FUNAI, që është përgjegjës për të drejtat e komuniteteve autoktone, Fabricio Amorim, tregoi se në regjistrimet satelitore kanë zbuluar tre rrafshe të vogla të banuara. Qeveria braziliane përpiqet të shmanget kontakti të drejtpërdrejt me komunitetet fisnore, duke u përpjekur njëkohësisht që të ruajë tokën e tyre nga shfrytëzimi për nevoja industriale. Por shumë ekspert mendojnë se përfaqësuesit qeveritar duhet të bien në kontakt me këta banorë autokton, nëse duan të mbrojnë nga kërcënimet e jashtme. FUNAI është themeluar në 1987 nga Sidney Pozuelo, ndërsa më pas qeveria e Brazilit krijoi kontaktin me njërin nga përfaqësuesit e komunitetit autokton. Për arsye të sëmundjeve që sollën në vetë punonjësit e shtetit, aso kohë pati një përqindje të madhe vdekshmërie në fiset autoktone. Që nga ajo kohë, qeveria braziliane mbron rreth 14 milion hektar të xhunglës së Amazonës, ku jetojnë këto fise.